Rall ka ndodhur që shqiptarit ta vras mikun me buk në goj, ta qiloj me plumba, sa po ka ikur nga pragu i shtëpis. Mirë po kështu ka ndodhur Hasan Riza Pashës. Më 30 janar 1913, a ishte për darkteset pashtoptani. Të dy banesat ishin larg njëra tjetër. Nga ora 20, valiu largua duke refuzuar 5-6 veta, kjesat Pasha don të tjepte me vete si roj. Atëherë i tha Esati, do t'ju shoqëroj oficerim. Kur arritën te selia e komandës, Rizabeu e falderoi oficerin, duke i thënë, mund të kthehesh se arrita në shtëpi. Kur mbeti vetëm me njëherë u gjend para tre vetave, tre hijeve, ai nuk mundi t'i njohë, dhe u tha atyre, kush jeni ju, dhe ku shkoni. Kaloi matan, por sa po të panjohurit u gjendën pas shpine, krisën tri pushtë. Mesat pas nuk takuan në spital dhe i la manetin e fundit. Atëherë, çe dëshironte brasjen e Hasan Rizaj? Dhe përse? Hasan Riza Pasha ishte ushtarak dhe vali i perandorisë Osmane, si diell shërbeu në kryet vilajetit Shkodrës. Ishte arkitekt i mbrojtjes së këtij qyteti gjatë rrethimit serbo-malazez me çeljen e luftës ballkanike. Ishte shkolluar në Akademinë Ushtarake të Stambollit dhe mandej në perandorinë gjermane, i vlerësuar si një ndër ushtarakët më të zotë. Në vitin 1911 u ngarkua komandanti i divizionit pavarur Shkodrës dhe në 7 mars 1912 u emrua valije komandanti Sanxhakut në krye të 13.600 ushtarëve dhe 96 topave. Kritikonte haptas partinë e Xhontullive me gjithë shoqërinë bashkim me përparim për dëmin që i kishin sjell ushtrisë, duke u lënë oficerëve shesh të lirë që të merreshin me politikë. Shqiptarët i simpatizonte shumë dhe veprat letrare patriotike i çmoi mjaft dhe i shpërbleu, sikurse veproi me poemën Lahut e Malcis. Pas propozimit të Riza Pashës, Gjergjpishta u dekorua me medaljen e Mearit të klasit 2. Ndërkohë, edhe Esat Pasha kishte po ashtu në kontroll një numër më të madh efektivësh, 15.000 radiv dhe vullnetar. Një muaj pas shpalljes së luftës nga Malizi më 8 tetor, Ania Malazeze Neptun u nis nga Vir Pazari me dy flamur të mëdhenj, një të bardhë dhe një austro-hungares, duke lundruar liqenin të Shkodrës për t'i dërguar një letër Hasan Rizajit për t'a bindur dorëzoj. Pas kundërshtimit nga valiu, një tjetër dërgatu përsërit më 6 dhjetor, duke marrë të njëjtën përgjigje. Pasi ushtrit osmane ishin munduar në frontet e Kirkilis, Manastirit dhe Luleburgas, më 3 dhjetor, jo shumë larg nga Stambolli, unë shkruar në pushimi Çatal Gjas me lidhjen balkanike. Marveshja kjo që pengon të perandorin osmane, që dërgon të përforcime dhe furnizime në fortesat e rrethuara, njëra prej cilave Shkodra. Qendresa në Shkodër vazhdoi, pavarësisht pakënaqësive në Stamboll ndaj mosbindjes së valiu. Në janar të 1913, Hasan Riza Pasha kërkoi që të mobilizonte shqiptarët e jashtë rrethimit, shumica e cilëve ishin katolikë, që luftonin në krahët malazezëve. Flamuri shqiptar do të ngrihej edhe në fortifikimet e Taraboshit, Bërdicës, Tepes dhe Bardhajve, krahasat i Osman. Takimi që do të vuloste marrëveshjen mes autoriteteve ushtarake të qendresës dhe klerit që fliste në emër të krahinës do të mbajë më 30 janar 1913. Pikërisht këtë ditë u realizua edhe vrasja e tij. Mosvallë rezistenca shqiptare dhe qëndrimi Hasan Riza Pashës dëmtonte planet e fsheta të Esat Toptanit me serbët dhe malazes, shumë gjëra kanë mbetur pas bardhura. Ti referohem disa çaste info arkivit, i cili sjellën vëmendjen tonë dëshmitë e gazetarit italian Gino Berri, të botuara si libër në vitin 1913 në Napoli, me titullin Rrethimi i Shkodrës. Gazetari italian, nga muaj tetor i vitit 1912 deri në prillin e 13-s, për më shumë se 6 muaj qëndroi në qytetin e rrethuar të Shkodrës, duke ndjekur nga afër luftimet që zhvilloheshin ndërmjet forcave ushtarake serbo-malazeze të Kraj Nikolës dhe atyre turko-shqiptare që mbronin qytetin, nën komandën e Hasan Rizabeu, Pasha i Turk, që gjithashtu ishte edhe valiu i Shkodrës dhe komandant i përgjithshëm i ushtrisë turke në atë qytet. Gazetari italian hedh dritë mbi misterin e vrasjes së Hasan Rizabeu, komandanti turk që mbronte qytetin, edhe rolit e sa të pashtoptanit në atë ngjarje. Mbrëm u vra Hasan Rizabeu. Lajmi shkaktoi një përshtypje të madhe, dhe sipas njerëzve ka shkaktuar edhe një ndjenjë dhimbje. Çfarë mund të ndodhë më vonë? Të gjithë mendonin se valiu do të ishte ndër viktimat e para të kësaj gjendjeje, që është krijuar në këtë qytet, dhe ai u vrau në një çast shumë kritik. Brëm Hasan Riza Pasha ishte për darkë të Esat Pasha. Rizabeu doli në rrugë me oficerin e ri.
Në këto net pa drita dhe me miel, shkodra është e zhytur me një arsirë të thellë. Asnjë fener nuk është ndezur për mungesë të vajgurit që qeveria përdor vetëm për dy mullinjt me motor. Pasi e qiluan pas shpine, Rizabeu tha disa fjalë që askush nuk mundi t'i dëgjonte mirë. Nga shkaku i arsirës nuk je mundur që ai të gjendej më njëherë. Prandaj u desh të kalonin disa minuta. Kirurgët më njëherë gjykuan që nuk mund të shpëtoj. Në orën 2 natës, mas 2 orë agonie, Hasan Rizabeu pushoi sjetuar. Kur e dheu vdekjen afër, i drejtoi një buzëqeshje të trishtuar oficerëve që po i rinin afër shtatit. Edhe duke ngritur dorën nga dalë falderoi ata për çka kishin bërë për të. Pastaj bëri me shenjë sa të pashës që t'i afrohej. Ti lë në kujdes familjen time, i tha, të mos harrohet. Kujdesu për djalin tim, mos i thoni që më kanë vrarë, por që janë vrarë në luftime. Do shta nga ky mendim do të vuaj më pa. Do nëse po i shteron të fuqia dhe shi të fliste akoma. Tha, betohuni se do të arrua një shkodrën deri në vdekje. Oficerët të këmbë me drejt qëndrim i dha nderimin e fundit komandantit tyre që po vdiste edhe u betuan. Rizabeu, si kur të mos dëshiron të gjë tjetër, heshti dhe mbeti me i shprehje të qetë dhe të butë në fytyrë, deri sa dia zhduku hije e vdekjes. Hasan Rizapasha ishte shumë rrët dhe i papërkullshëm në plotësimin e detyrës ti dhe me kërkes llogarie ndaj tjerëve, që të plotësonin me përpikmëri detyrën e tyre. Në të vërtet, mbi varrin e ti duhet shkruar që edhe në pse në disa raste ishte i padrejtë e egër, sa që arriti të detyroj popullin e Shkodrës për sakrifica të rënda, Hasan Rizabeu ishte bujar dhe kalorësjak, ma dje kishte edhe qëndrimet prekse. A i respekton të kundërshtarë dhe i qmonte. Shpeshere përsëriste se duhet falderon të mbreti Nikola se i kishte dërguar një general me vlerë si Martinovici. Para 4 ditësh ndodhej në llogoret e Bardhanjorit dhe pa ushtarët e tij duke i shtën një malazezi i cili urësuaj plagosur në këmbë. Disa bashkëpunësuj u vërsulën dhe e tërhoqën deri në llogore. Hasan Rizabeu dha urdhër që robit mjekohej nga një mjek. Më pas ai bleu një gomar nga një fshatar për 150 piastra. E hipi malazezin e plagosur mbi të. Pastaj i dha shamin e tij të bardhë që ta valaviste dhe e nisi në anën tjetër. I fliste gjithmonë miqve të tij për vendlindjen e vet, Bagdatin, me shumë devocion e dashuri dhe me një mall prekës. Tek bizedonte për Bagdatin, i tha një herë një mikeshës ti si me shaka. Për Bagdatin unë flas gjithmonë sikur nuk do ta shoh më. Ca ditë më vonë të njëjtit person i dhuroi një ditë fotografinë e tij. Mikesha duke shprehur kënaqësinë e saj shtoi me shaka. Por çfarë do të thotë armiku kur të marrë vesh se Hasan Rizai i tmerrshëm që nuk flas as ditë dhe as natë, gjen kohë për të fotografuar, madje edhe një post të bukur. Valiu u kufizua duke ju përgjigjur. Nuk mund të vonohesha më pa ju lënë një kujtim miqve të mi. Nuk dihet se çfarë mund të ndodhë më vonë. Faleminderit.